ndodhet 15 kilometra larg qytetit të Pogradecit, rrëz Malit të Thatë, i cilësuar si një nga fshatrat turistik në vendin tonë, Peshkpia. Sot është e populluar me vetëm 10 familje. Banorët thonë se shumë prej tyre kanë zgjedhur të migrojnë dhe emigrojnë për shkak të mungesës së kushteve më minimale për të jetuar. Tu ikën dhe pse nuk jetojnë dot, të puna është e vështirë. Prodhime njërë bëhen, njërës bëhen. Edhe bëhen, s'ke kushet njërë. S'ke kushet. Ta thoma si ashtu. Për rrugën kanë ndodhur, se është rrugë e keqe. E s'na vinë fëmija të ashtë, ikën me qira, se s'ka rrugë. Shkollë s'ka, kopës nuk ka. Po të rrinë, ka këtu? Pas një të rrinë s'ka. Iqë një dhja të regjimë, një të pleqë kanë ngellurë. I ashtë s'ka shkollë, nuk ka kopës, nuk ka rruga shumë e patë veci ashtë. Po për të vajtë në spital? Po të pyetë, po të pyetë që vejmë. E marri makinën, 30-20 lekë, ku shka e vejmë. Doktori vjen një në muaj, një në dy muaj. Për pos këtyre problematikave, në Peshkpi prej afro 7 vitesh mungon shkolla, edhe pse investimi për godinën është kryer, ajo sot mbahet e mbyllur. Si pasoj, prindrit janë zhvendosur me banesa me qeran në Pogradec. Në qeverisë këtu e s'lën pasdore. E kanë nikur, shumica kanë nikur, janë larguar. Kemi pasur kushtet mira si për fëmijët edhe për... Ka qenë fshatë 50 ca shtëpi kur ka marrë unë këtu. Janë ngritur edhe shkolla këtu, një shkolle që nuk u gjindet në tërë... në rreth nuk... Qa në rreth? Nga Fondacioni Gjerman, është me të gjitha kushtet. Mi po ikën, nuk u mbyllën shkolla, nuk vinë më këtu. Biles xhenës që vinin edhe nga fshatrat e tjera më përpara këtu. Jashtë kamerave, banorët thotë se Peshkpia është haruar, sa as për zgjedhje politikanët nuk shkojnë të bëjnë më premtime.